Sot është një ditë e dhimbjes për të gjithë ne, por është edhe ditë e krenarisë. Sot kujtojmë edhe nderojmë dy bashkëtarët tonë, të cilët ranë në altarin e lirisë, që emrat e tyre të shkruhen me shkruajnat e arta në librat e historisë. Ndonë se kujtimi ishte me i riu ndër ne, ai nuk e kurseu vetën dhe as jetën për lirinë e vendit. Si sa dhe kujtoj, momentin kur për të regjistruar ushtar, i ushtrisë lirimtare të Kosovës, për shkak se ishte shumë i ri në moshë, 2 herë nuk e kam pranuar, e herën e tretë më tha komandant, ose më regjistro, ose të shkoj në një vend tjetër, po pa luftu për lirinë e vendit tem, nuk i lejoj. Nuk lejoj që lufta të kaloj e unë mos të jap kontributin tim për lirinë e vendit tim. Prandaj, janë këto momente edhe të dhimbjes, por janë edhe momente të krenarisë. Na ishim bashkë në bankat shkollore, shkollinat e para të alfabetit, e trimërim për historinë, e kemi mësuar bashkë, lavdi 2 të rëndëve për lirinë e Adheut. Nderuara familje Ahmeti, familje Gashi, deputet, bashkëpunëtor, bashkëqytetar dhe ndas fshatit Tërnavc, për neve është obligim moral e institucional që t'i nderojmë, t'i kujtojmë dëshmorët, marteret, t'a kujtojmë e t'a nderojmë historinë tonë të lavdishme, sepse falë gjaku tyre ne sot jemi të lirë. Dhe duke parë datëlindjet e tyre, moshat e tyre, atëherë do mos që bindemi se liria nuk ka pas mënyrë tjetër për pas që të na vi, sepse vullneti dhe dëshira ka qenë e të gjithëve pa dallim moshe dhe gjinie për lirinë e vendit tonë. Kështu që ne do vazhdojmë bëjmë përpjekje të gjithë, i madh dhe i vogël, për një mirëqenie më të mirë për gjithë neve dhe ta ndërtojmë e ta zhvillojmë këtë vend mu ashtu shëteshen dëshmorët dhe trenet e vendit tonë. Edhe njëherë lavdi për gjithë dëshmorët dhe trenet e vendit tonë. Di që këto data, këto ditë nuk janë të lehta. Janë trana sepse na kthejnë kohë, na kthejnë histori, por që në të kohë, ashtu siç tha deputeti, na bojnë krenar me veprën e tyre, me heroizmin e tyre dhe na dhanë vullnet e kurajo që ne me vazhdu rrugën tutje përpara. Pra edhe njëherë, lavdi për jetë e më të fortë. Në emër të familjes së Ahmetaj, ju përshëndes të gjithëve, ju dëshiroj mirëseardhje dhe ju falenderoj për nderin që na e bot, neve dhe dëshmorëve të rënd për liri. Këta kanë qenë dëshmorë ju vetëm tonë, po të gjithë kombit shqiptar, këta e kanë bo atë të mundshmen, atë që më të vlefshme që kanë pasë e kanë dhonë për lirinë e vendit, prandaj obligim i yni është që amanetet e tyre t'i qojmë men, të punojmë ditë e natë, që të jemi unik dhe aty ku e kërkon interesi i përgjithshëm, kombëtar, shqiptar, të jemi të gjithë së bashku. Ju faleminderit edhe një herë, lavdi të gjithëve, edhe të gjithë dëshmorëve të cilët e kanë dhënë jetën për lirinë e Kosovës. Faleminderit. Po ndihna shumë mirë, faleminderit për juve, për kryetarit, për krejt këtyne njerëz që janë orë më na vizitu, më na hiq dhimbjen, më na krenaru. Shumë faleminderit për tyne, jem e kënaqshme. Kam djalin dëshmërë më ka shku, elhamdulillah. Kam edhe tjerë, po ka pas qashtu ka shkru zëti. Kjo motra e naimit, emocione kam pak, si pikës parë ju faleminderoj shumë juve që pikë përkujtoni këto të bime, me këto ju kam shumë, jam krenare për juve, jam krenare për vllahën tem, jam krenare për gjithë dëshmorët luftetare që kanë dhënë jetën për liri. Unë jam Myrja Ahmetaj, motra e dëshmorit Kujtim Ahmetaj.
edhe pse ka qenë vëlla jam shumë i ri, është këta s'mune me mendues, me fol pa kajt, se është diçka që na ka shku shumë i ri edhe po përshëndet, po s'po di, si di mas mënyrën se si kam vdek, në fakt. Po jemi krenar që ka vendos me shku në këtë mënyrë.